Kina dërgoi 6 anije që do të vëzhgojnë ujrat për rrethishujve në detin e Kinës Lindore që pretendohen si prej saj ashtu edhe prej Japonisë. Rojat bregdetare japoneze urdhëruan anije të largoheshin nga ujrat territoriale, por vetëm 2 ose 3 të tilla e respektuan këtë urdhër. Kryeministri japonez Yoshihiko Noda ka kërkuar që të rritet vigjilenca. Ky zhvillim vjen pasi Japonia arriti një marrëveshje për blerjen e 3 ishujve në këtë vend, të njohura si Senkaku, ndërsa në Kinë si Diaoyu, nga një pronar japonez. Ministria e Mbrojtjes e Kinës ka deklaruar se qeveria dhe forcat armatosura janë të palëkundura në përkushtimin për të ruajtur sovranitetin e territorit të vendit. Pekini ka tërhequr vërejtje Tokyo se tregtia mund të dëmtohet nga rritja e tensioneve. Ishujt kontestues gjenden pranë ujrave të pasura me peshq, por edhe me burime të gazit natyror. Shtetet e Bashkuara kanë bërë thirrje për uljen e tensioneve mes Kinës dhe Japonisë për çështjen e ishujve. Sekretari Amerikan i Mbrojtjes Leon Panetta do të vizitojë dy vendet në fundjavë si pjesë e një turneu në rajon. Mosmarrveshjet kanë ndikuar në marrëdhënie diplomatike mes Kinës dhe Japonisë dhe kërcënojnë të dëmtojnë edhe marrëdhënie tregtare.